Kujtu kryeministit disa hapa që ka mund bëjë ndërmarrë dhe sot gjendja do të ishte ndryshe. Pra, gjatë vitit 2018 kemi pas një studim fizibilitetit, siç e kam theksuar edhe në seancën e kaluame, për dy bloqet, bllokun B-në dhe B-2 të Kosovës B. Ky studim pra i angazhuam nga parat e Bashkimit Evropian, nga zyra Bashkimit Evropian në Republikën e Kosovës përmes fondeve TIPAS, i cili kanë nxjerrë në pa që duhet të revitalizohen elektrofiltrat e bllokut B-në dhe B-2. Rrjedhimisht këto dy bloqe, secili prej tyre në periudhën më të mirë tyre i prodhon 250 deri në 270 megawatt energji elektrike. Dhe ky revitalizim i këtyre dy elektrofiltrave do duhej me ndodhë në vitin 2020 në vitin 2021. Dhe kjo s'ka ndodhë si rezultat i menaxhmentit të ri të kekut të cilin ju e kini vendos. Dhe ku jemi sot? Çka ka ndodhë mas kësajna? Do na marrë të bojlerat e tu që i përmende në seancën e kaluame. Mas 2 vjetë, pikërisht menaxhmenti i ri i Kekut i nxjerr 30 milion euro punë shtesë. 74 milion euro kushtojnë pro renovimi këtyre dy elektrofiltrave, B-nishit dhe B-2-shit, ndërsa mas 2 viteve edhe 30 milion euro shtesë pro ekipet i nxjerrin punë që duhet investohen tashmë para të buxhetit të Kosovës. Nëse kishim hy në periudhën kur është dashur me ndodhë, pra kjo është një papërgjegjësi shumë e madhe që ka ndodhur. Nëse kishim hyrë në atë periudhë, pra nuk do të ishte nevojshme me u pagu edhe kosto prej 30 milion euro shtesë. Pra sot, nëse ju kujtohet në kaluamen sa keni bërë akuza, keni pagu 50 milion euro me shtrejt autostradën, 50 milion euro e keni përmend në çdo seancë të lume. 30 milion euro sikur gjë hiç po japni, domethënë mas 2 vite si rezultat i neglizhencës të menaxhmentit që ju e keni vendosur. Qeveria e emrën bordin, bordi e emrën drejtorin. Ju i kini vendos, dy drejtorat që dy vite levizia vetë vendosje e ka në dorë menaxhmentin e Kekut. Dhe ku jemi sot? Tash, i obligum që në vitin 2021, njënin për këtyn e dy bloqeve, kime nëzirë prej funksionimit, sepse du të mu revitalizu. Tjetërin, vitin 2022. Pra, gjatën kohës, kimi pas munges në kohën kur është 4 fishu shmimi energjisë elektrike, kemi pas munges 250 dhe 270 megawatt. Kemi importu, ke pas mundësi me i prodhu, si rezultat i neglizhencës tonë, tash ke ardhën kohë që bloku duhet me undalë, së funksionuari, duhet me revitalizu gjatë vitit 2022, ndërsa B2-shë gjatë vitit 2023, dhe ki mungesën e 250 megawattve në orë të prodhimit. Pra kjo është dame që ju i kini bo, që realisht nuk e dija prej mosdijes, nuk e dija kona i prapavit tjetër korruptive, po që po nga kushton edhe 30 milion euro shtes para këtu që kanë mu pagu prej Kekut, para që paguen prej qytetarëve të Republikës Kosovës, sepse aty në peqjelli as prej bankës botërore pare që vinë. Qështja tjetër, kryeministër, po ta përkujtoj qështjen e Bilfingerit. Në çdo seancë, në çdo postim tonë, ja ke nisë me volë, ti shbo Bilfingeri, sot situata është ma mirë, ti shkon Bilfingeri, e kështu me radhë. Pej 2013-ës, dhe në vitin 2016, ata e nane për qeverinë e Republikës Kosovës. Për 8 vite kom qenë në zyren e kryeministrit dhe më kujtohet shumë mirë angazhimi tyre. Besëmni, edhe kryeministri Thaçi, edhe ministri energjisë asoj kohë, edhe kryeministri Mustafa, edhe ministri energjisë asoj kohë, kanë qenë super korrekt me ta. Ju kanë dhënë mundësinë me ofru ofertën e tyre. Pra, fillimisht, a ju kujtohet që shiqoni sot në qeverinë e Kosovës, nëse gjeni material prej Bilfingerit, ma shumë se që ky slajd pe 20 faqesh, unë jam gjendje sot me lonë mandatën e deputetit. Pra, 20 faqe kanë pru një material që kanë dosht me bo një punë pe 800 milion eurove. Pra, a që ka qenë jo serioze? Kjo farpune, ashtë ka qenë jo serioze, sa që kur këta asë kanë rrit me i tregu financimin e ti projekti. Këto s'kanë posë mbra pas një bankë, s'kanë posë mbra kërkan. Pra 20 faqe i ki dokumentacion. Këshore dokumentacionin e kontrë globalit. Ki me 10 mijëra dokumentet prodhume. Deri të koha kur është dosht me u finalizu. Pra kjo ka qenë mbra jo serioze, po kjo kur gjosë ka qenë. Besëm nja, po mbi e kesh me u marrë dhe me një ekspert i cili kanë rrujet, nuk është ma dhe nuk po du me u përmen, sepse janë edhe sot deklarata që kësha posë qef me thonë, po me qenë se njëri kanë rrujet, nuk po du me i në atar situate, prandaj kjo ka qenë prej iniciativave ma jo serioze najherë në Republikën e Kosovës për energji. Nuk e di pse,
Qyre, kjo është edhe një farë kompanije dorën zamër që ka shkaktu ko gja skandale dhe përbut, edhe korruptive. E ki edhe rastin e fundin me këta zyrtarë të lartë, të FIFA, se UEFA, se këta dhe më thonë, kemi, jemi mësu me po si kompani ko gja të angazhume kështu në për aferat majet korruptive dhe me prezidentat majet në për Afrike kështu me radhë. Në është edhe qëllimi ty në konë me realizu diçka tjetër, po që nuk ka dashtë. Prandaj, më kujtohet që propozimi ty në fillim ka qenë që kjo do të kushtoj dikon 300 milion euro, pas taj ka nërë 600 milion dhe fundit ka qenë 800 milion. Pro si kur gjohë heqbre, 24 faqe slajtë. Po kjo ka qenë jo serioze. Më se përmeni që është, qërë, është keq, më vje dhe mu keq si kryeministri i vendit tem, meron lajfigje të këtyre seneve. Pro s'ka pos kur far procesi serioz në këtë proces. Jo përshkak të qeveris, përshkak të tyne, përshkak tyne, s'kam pos asë një dokument, urnëni që e ku e ki ministrën e zhvillimit ekonomik, që e ka dhe sektorin energjisë, gjeje një dokument për te ishtë islogjit pe Bilfingerit. Gjeje në zyrë në kryeministit në arkivë. Ski! Shëshëj dokumentin e të kontrglobalit. Kime 10 mijëra faqe dokumentet të cilat jënë provu për vite tona. Që ka qenë prejtë se serios. Dhe fundit kryeministr të shështja me kavatëve. Nuk kam qare pa ngrit në qështje, sepse një qytetari i Republikës Kosovës mund ka kërku që jeton në 60 metra katror në një banesë në fushë Kosovë. Edhe ai më thot, lutem, deputet, si njëri që të kam votu, kam qef me ngrit një qështje. Jetoj në banesë 63 metra katror në fushë Kosovë, ngrohem me rrymë dhe shpenzimet e mija që jemi me një fëmi, një qef me një fëmi, shpenzimet e mija që binë në 600 megavat janë të mujtë maj, qëshor, korek, gosht, shtator. Prej të turit, pra, 8-or, 9-or, 10-or, janart, shkort, mars, pril, ky qytetari i Republikës Kosovës i harxhon minimumi 800 deri në 1500 megawatt. Një banesë me një dhomë gjumit, me një sallën ditës, pra një shift me një fëmijë. Këshyri shpenzimet, kryeministre. Pra këshyri shpenzimet tona, dhe më thonë sa shkojnë, edhe këshyri kanë pësivencionën. Po këtu janë papranushme, kryeministre. Prandaj, ne nuk kemi thirë asë më tolë me ty, nuk kemi thirë asë më tolë me asë kënd, asë me qeverin, kemi thirë me po seriositet dhe angazhim më të malë. Pa përgjëtsia të ka kushtu shumë, pa përgjëtsia në raport me investimin në BES, në blokun Kosova B, po na kushtën sëtë. Pa përgjëtsia jote, mëzveprime tua, ndaj situatës dhe një angazhimi ma serios, dhe më thonë, po na kushtën apet sëtë. Prandaj, sincerisht jemi një farë situatë kogjatronë, si shështë një dhënë menej që kjo situatë ka mu përkecu shumë kur paguen faturat e mujtë shkurt. Pra, e thani fjallë kogja interesantë edhe mos me tha ofendu se për shtetarë, nuk fantazojmë për shtetarë. O brengë e tyne, o brengë. Pra, ata sot një policë i Republikës Kosovës që e merë një pokë për 550 euro, 600 euro, që ka pagu 100 euro energjinë elektrike, sot kam i të pagu 200-220 euro. Sepse është e pa mundën me jargju në 600 kW. është e pa mundën. Pro, jemi të hinsin në një vend i cili kam përshtypjen dhe shpresoj mos ndodhë në një situatë kogja tronë, i cili mund të shkaktoj edhe trazira tronda sociale, sepse kur qytetari nuk ka rrinë me shpenzimet e veta, me pagën e vetë, qysh ka rritë deri para 2 muajve, me imbulu shpenzimet e veta, sot është rritë çmimi naftës, produkteve të naftës, është rritë çmimi çdo produkti esencial ushqimor, po rritë çmimi energjisë elektrike, paga po mbetet e njëjtë, qysh kanë mja dalë? Qysh kanë mja dalë? Pra, me qenë një kryeministër i përgjithshëm, edhe ma i dishëm, besoj 24 orë ish marrë veç me qitë punë. Kish pas një farë angazhimit masë dhe të vogla janë. 7 ditë njavë duhet mu marrë maksimalisht, sepse njerëzit kanë me orë buzë një problemi jashtë zakonisht të madhë eksistencial. Prandaj, edhe në fund 2005 Dimalit, shumë shkurt, Dimal për 20 vjetë qytetarët e Republikës Kosovës mës lire kanë pagu rrymën këtë venë. Për 20 vjetë qëtë standart që e kanë mëri qytetarë që të përvu kanë mëri një standart mirë, e kanë bo qëtu qeveria që kjoj angazhim i madhi për bashkë në dërmore private, biznes, qeveri, pra gjitha këto e kanë përru në një standart që fore e kemi, i cili 2 mujtë e funit ka degradu shumë. Nuk, e thashtë dhe maheret nuk po du se si jemi për me akuzu dhe si jemi për me akuzu kryeministrin asë qeverin për krizën e shkaktume. Sepse nuk, normalisht se keni shaktu. Mirë po, jeni përgjecë për mëzveprimit e tua. Jeni përgjecë për mënyrën qysh
jeni duke menaxhu me korporatën energjetike në Republikën e Kosovës. Pro keni dërguar njerëz të paf, nuk është marrë me në rrugë. E keni dërguar të parën, e keni në rrugë, e keni dytën, nuk është marrë. Prandaj, menaxhi ose pyu vënë në lajfitje, jashtëzakonisht të madhe. Këta njerëz